Përfitorën e madhe që korën në bajnë skëndaj këtyre terroristve që ikën për në Serbi, nuk është përblyen as një cent. Shteti Kosovës nuk e patë udhës të apaguaj atyre as rrezik shmërine cila ishte maksimale, kur policët e vetu përballën me agresionin ullhequr prej Milan Radojqiq, e që si pas qeveris, është mbështetur nga Serbia. Të pak të nderi tash 2 javë më pas, nuk ka as një vendim publik për të atrashur logarit në bank forcave që ruajtën Kosovën. Një gjë të tillë se konfirmuan nga Ministria Financave që i shpërndan rrogat e as nga policia. Megjithatë, një pagesë ju bë, por ajo nuk ishte shpërblim e as shtesa për rrezikshmërinë. Horët që kanë punuar pas orarit të punës janë duke u paguar, u janë paguar edhe në muajt paraprak edhe tani. Mirë po ajo, veç ta bëjmë një dallim. Paga edhe ora shtesë ose ora mas orarit të punës. Faktikisht është çështje operacionale. Kryesindikalisti i policisë Merzeqiri thot se nga një shumë simbolike për kolegët e ti, të cilve po ju thurën lavde për rastin e Bajnskës, do t'ishte shenjë falenderimi për punën e tyre. Unë kisha qytë kështë shpërblim për gjithat punë që kanë bo ato ditë, punë jashtë zakonisht e rëzikshme për shumë sukseshme. Zeqiri thot se kërkes bazike forcave të randit është dhënja shtesës për rëzikshmërin të gjithë policve. 3 ditë pas sulmit të Bajnskës, qeveria nda 50.000 euro për familjen e rështerit Afrim Bunjaku i cili u vra në këtë aksion. Ndërsa partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje nuk e përkrahu të ajnëtën e kaluar rezolutën e Partisë Demokratike për përmirësimin e kushteve të policëve, shtesat për rrezikshmërinë, sigurimin shëndetësor dhe pensionimin e parakoshëm të tyre.